Nuk është ligjore, dhe unë e më kërkuar se Komisioni i Parisit më bën zhurmë. Nuk është ligjore, pra. Berisha, nuk është disa, mos ka përdorur, Berisha ka përdorur këtë për të thënë demokratëve që unë do të sqaroj çështën time sepse lufta është për identitetin tim. Pra bëre shumë mirë, falenderoj që njoftove opinionin publik që më në fund nuk ka çështje në Paris, zotëri. Nuk ka çështje. Pra prokuroria ka mbyllë çështjen. Mirë, mirë, mirë. Lëre këtë antiberish me patent, të lutem. Po tani, tani ju thoni nga gjëra an, po jeni me dy standarde. Nga gjëra an thoni që në Amerikë të hetoj, nga ana tjetër thuaj Franca të mos hetoj, apo të hetoj, se s'po të kuptojmë tani. U thash thjesht që avokati francez u habit se si mund të bëhet non grata një njeri mbi bazën aty ku është çypi. Po pra, prokuroria cili është vendimi i prokurisë? Vendimi i prokurisë franceze cili është? Nuk e regjistroi edhe mua kimi. Po pra, nuk është regjistruar. Në Shqipëri kudo. Që qenë të qartë demokratët e Shqipërisë që nuk ka çështje ndaj Blinkenit në Paris. Nuk e ka përdorur Berisha për të mbledhur demokratët sepse është bërë me të padrejtë. Ju thoni që nuk është gjore. Jo, nuk është ligjore, nuk u regjistrua sepse në Francë prokuroria mendoi që është një afer me të shqiptarët amerikanë. Nuk e di arsyen. Por sigurisht, pra, nuk ka të drejtë. S'ka të drejtë shteti francez tentoi. Franca nuk është që i bie që pish son grata. O zotri, ju shkoni shqiptar. Tani edhe një herë, ju shmangeni kryesores edhe një herë. Ju vë shahmat. Berisha u shpall non grata mbi bazë artikull shtypi. Sot Edi Rama ka më shumë se artikull shtypi, ka hetime përse sot Amerika e politikës nuk e shpallë non grata. Zotri, Edi Rama...